Mujna jo dhemshëm, dikush the ke jo zeni jo shqiptarët me majtë, pse se s'keni pas kurrë edhe s'keni me ditë me majtë. E vëllai, thonë të vjen keq se ty be njëherë për njëherë s'ka gjo prej tyre, veç interesin e kanë rrugë. Masi që erdhe në Kosovë këtu, në Baicë, e dim që në Drenicë u bo lufta ma e madhe. Po. A ka pas shumë, qysh me thonë, me jau djeg shpia ata? Krejt që të shpia qyre, ajo e djegë që kjo ka, që të se kanë djegë, një kom pas maru në që atje tre që e kem pas maru, ajo u djegë krejt, total u djegë. U djegën të nëmë, Baica u ka djegë në krejt, për pas, dhe thjesht, ka pas shpin kam punë. Sa të ka rënë në jashtë shpis, në luftë? Deri që u kry lufta. Ku keni nejt, qysh keni jetu, a keni pas probleme, kështu jo? Po ty s'ke pas probleme që ju duke më ruë pej tyne si pej qene, pej shkivit, se të ka pas veç që të na ka pas molin ngat, e u që keja ka najnë një rreth e rreth që tonë edhe na tonë bjesha ne nej. Gati që i këtu të na ka pas edhe të vramë, ja 48 a 38 janë të vramë, veç ata i kanë vra molin të ikën pej shkive. Si kona lepri pej zagarve si i ka ta, ata i gjushe pej shpote, ata si janë vra. Edhe janë koja 4-50, janë konë burg në për në Serbi që shpesjet kaj. Kaj burg atë që në konën më rëllë, të harremin, që atë në konë Serbi, shumë e ka pas. Bac, a ka pas ditë që ke thonë, jo, s'kena me pështu, edhe në mu dërzu që të me të hup shpresat, se e dim që këto kanë bo shumë masakre. Masakra tana janë bo në këto të na, tonë jena tut. Shtirë të bac, në luftë, mas zori që je prek mas shumë të. Mas shumë të na ka ardhë bukë s'kem pas me hangër. Jena ikën pik tu hujt natën, jena shku në Lladrës, në Bërish, një herë tani në Lladrës jemi shku. Ati kemi nejë në Lladrës, deri kryja 2 javë ditë. Pej Lladrës na kanë gjuhë pej bojnë s'Malishevës, se na i kemi ranën në Lukë Zharekës, këto në Knene. Edhe aty kemi nejë një 2 javë, krejt e kemi qu jetën që aty. Bukë s'kem pas atje me hangër, bajshin konën një mulli të i blu atje në Lladrës, e na dha ne bre me mill të kallamojt pej mullini pa pare. Po me gatu ne s'ke, jemi konën 200-300 veta, s'di se jemi konën Lladrës. Lladrës që ata krejt familjen që i kishin qitën në Shqipnina tona ne ne. E kish pasën Drenicë krejt, popullata Drenicë na për shpia, ja dhoshëm që atë na qiqin kaj bukë kallamojt, do i nxoshet ata, lëp ka pas e nxoshin ka djoja preshin, e zishin që ata neshe hangë shumë qashtu, pa kry, pa kurgjo, deri kem kalu kërë. Mas luftës kur u kthy të shpi këtu, senet e prishta, shpia e kallë, qysh keni mujt me marrë vete? Që kem pas me bo për s'ke pas, as kem pas në tek qatë shpi që aty kom nisu dhe aty s'kem pas as dyre dritare, nisu në gjere kom pas krejt vetitetje, e nani me anëtar të familjes. Mirë po për buku ko problem. Po që aty që krye lufta, na me pata ja 100 kila mill dhe erë, edhe 50 kila në e dha Nën Tereza, nesër ta pet edhe 50, kështu që bona drejt, bonën mill bëz. Për rëbë, për të mitu tonë, ke bo. Mos ke mjek për më hongër të. Sa fëmijë ki bac? Unë i kom 5 djelë e 2 vojza. Se thashe e qika ka pas dekën në 90-ën. A ki në anëtar të familjes në i fëmijë që të ka shku jashtë? Në gurbet, a diçka? Djalin e kam unë në Itali që se 20 e mas të shku më një djali 4 në Itali. Që 20 vjetë. Për një jetë ma të mirë, mu mënu dhe me ju një mu juve, të se të këtë një. Me na një mu fort, me na një mu, se e pak po fort atë në një mu. Aja, tje tani edhe këta djelë po punojnë, sa dhe pe që kry lufta kem punua që shtu, e kem pas një vlla, ajo ka si inxhinieri i ndërtimit, marrë ke puna për Glagase, marrë ke në për katune që shkolla këtu, punoj shumë. Po që atë menim, ata thënë pula mos me mojtë në mytë kur quhet sa pa që ha gruna jo quhet, dhe na kena mojtë në mytë, po në krahasim me morë, me thonë keq nuk ka keq, me thonë edhe qaq mirë, nuk ka edhe qaq mirë. Nga të peshuhin të unë, se jo veçon. Tash liberalizimi i vizave që u bo, rinia po dalin jashtë, po sh, apo, apo dhimen. Në televizor e kom po po thonë po dalin se këtu s'ka bo vaki hala herë për neve nuk e di. Ma Apo të vjen keq që po lëshojnë vendin kështu rinia? Po në tash i kom bo në 84 vjetë se kom më mvi këta djem. Po kanë qef një herë po ty bëndi gjonë që po ata dalin, ata dalin, tanë janë të martun, tanë janë fëmijë kanë krejt.